Shqipëria vjen të humbë pas terren në renditje të ndërkombëtare. Raporti i fundit i Bankës Botërore ka vlerësuar vendin me 19 pozicione më ulët nga viti i kaluar, duke renditur të 82-ën nga 190 ekonomitë e botës të marra në analizë për vitin 2020. Shqipëria ulet në 19 vende brenda një viti në listën e 190 ekonomive të botës të analizuar nga Banka Botërore në raportimin e saj të përvitshëm Doing Business. Sipas Bankës Botërore, ekonomia shqiptare ka kaluar nga vendi 63 në të 82-shin. Performanca më e dobët për ekonominë shqiptare vlerësohet ajo në drejtim të marrjes së leve të ndërtimit nga biznesi, për të cilat jemi në vendin e 166 në botë, ndërkohë që vjeti ishim në vendin e 151 dhe tek 106 dy vite më parë. Ky është një defekt që lidhet me vendimet të cilat i merr pushteti vendor. Ndërkohë, edhe tek zbatimi i kontratave shënohet një performancë shumë e ulët që na rendit në vendin e 120. Situata në këtë drejtim ka lidhje me vendimet korruptive të gjyqësorit. Edhe vlerësimi për pagesën e taksave është mjaft i ulët, duke rënditur Shqipërinë në vendin e 123 në botë. Por për hapjen e një biznesi, Banka Botërore mendon se Shqipëria krijon kushte më të favorshme duke na vendosur në vendin e 53. Ndërsa për tregtinë, ndërmjet kufive marrim një vlerësim edhe më të lartë, duke rënditur në vendin e 25 në botë. Ndër 10 treguese të marrë parasysh nga ekspertët e Bankës Botërore në vlerësimin e ekonomive të vendeve të botës, 9 prej tyre për Shqipërinë janë parë në ulje këtë vit. Në vendin e parë në botë radhitet Zelanda e Re, e ndjekur nga Singapori dhe Hong Kongu, kurse në fund të listës janë Somalia, Eritrea dhe Venezuela. Fqinjyn lindor Maqedonia e Veriut ka marrë notë shumë pozitive, që e radhit në vendin e 17 në botë. Vendet të tjera ballkanike që performojnë pozitivisht janë Serbia, vendi 44 dhe Mali i Zi në të 50-tin.